And the Emmy Seriali televiziv dramatik Homeland triumfoi në ceremoninë e ndarjes së çmimeve Emmy Awards, duke rrëzuar nga afroni të favorizuarin Mad Men, në një kohë që seriali Modern Family mbajti kurorën si seriali më i mirë komedi i vitit, si dhe fitoi 3 çmime të tjera. Mad Men, që kandidonte në 17 kategori, nuk mori asnjë çmim në ceremoninë e 64 të Emmy Awards, që u zhvillua në Nokia Theater në Los Angeles, duke mos mundur dot të përsëris suksesin e 4 viteve radhazi. Në qendër të Homeland është një agent i CIA dhe një ushtar amerikan i kthyer nga Iraku, i dyshuar se po përgatit një atentat terrorist në Shtetet e Bashkuara, si agent i Al-Qaedas. Seriali në sezonin e 2 të tij nxori fitues dy protagonistët, aktoren amerikane Claire Danes dhe britanikun Damian Lewis, që morën çmimin e aktorëve më të mirë në një serial dramatik. Për të tretin vit radhazi, çmimin për serialin më të mirë komedi e mori Modern Family në qendër të së cilit janë familjet e sotme moderne. Protagonistët Eric Stone Street dhe Julie Bowen u shpallën aktorët më të mirë në rol dytësor, ndërsa regjizori Steven Levitan, regjizori më i mirë i një seriali komedi. John Cryer u vlerësua si aktori më i mirë në një serial komedi për rolin në serialin Dy burra e gjysma. Miniseriali më i mirë u shpall Game Change, ku tregohet historia e Sarah Palin, kandidates republikane për zëvendës presidente në zgjedhjet e vitit 2008, ku Julian Moore u vlerësua si aktoria më e mirë për interpretimin e Pelin. Ndërkaq, Maggie Smith u shpall aktoria më e mirë për rol dytësor në serialin dramatik Downtown Abbey.